Erjon Velia i mashtron kur thotë që nuk kam lidhje me senatorin e Tiranës, sepse Erjon Velia përfshihet në procedura konkrete, direkte, duke firmosur emrimin e dy drejtorëve të bashkisë, përkatësisht Alan Tushës dhe Namik Simixhiu, në komisionin për dhënien me koncension, dhe është ky komision i cili ka tjetërsuar tërsisht fatin e koncesionit të senatorit të Tiranës. Firma e tij, e cila ka marrë kompetencat e këshillit bashkiak duke dhënë miratimin në parim të studimit të fizibilitetit. Emrimi i tij, dy përfaqësuese në këtë komision, që ka qenë drejt për drejt zëri i Erjon Velis, garancia që këto dy përfaqësues në emër të Erjon Velis kanë dhënë për vazhdimin e procedurave, garancia që këto dy përfaqësues, drejtorët të bashkisë, me porosi të drejt për drejt të Erjon Velis kanë thënë në atë mbledhjen me përverbal që nuk është nevoja e këshillit bashkiak për të kaluar kontratën, tregon qartë shkelin e ligjit, papërgjithshmërinë, arrogancën e një kryetari bashkie i cili ka thyer gjithçka në interesin e tij personal.